që veria kurti 2 është pothuaj se në përfundim të mandatit të ti 4 vjeqar. Tashmë, vetë se kam filluar koalicionet parazgjedhore mes partive, e një koalicion që është zyrtarizuar të mërkurën është ai mes AK-s dhe Nismës. Dënë se koalicionet u japim fuqi partive, deputetja Lidhjes Demokratike të Kosovës Reze Krasniqi për portalin Arbreshenfo ka thënë se është ende herët të flitet rreth kësaj çështje, ndërsa ka refuzuar të komentoj koalicionin AAK-Nisma. Ndërsa të mërkurën ka nisur peticionin në veri për shkarkimin e kryetarëve aktual dhe sipas deputetës Krasniqi, një gjë e tillë është dashur të ndodhë më herët. Ajo shpreson që pas shkarkimit të kryetarëve, të hiqen edhe masa që Bashkimi Evropian i ka vendosur Kosovës. Po dishtë më ndodhë ma herët, për arsye se ka qenë kërkesë e Bashkimit Evropian dhe Shtetë Bashkurat Amerikës, pra ta dhe kemi masa të më thonë se ata kanë kërku që kryetarët me punu jo nga komuna apo nga zyre tjera, ose mu tërhek dhe më thonë më shkarku kryetarët, po shpresojmë që tash pas peticionin përfundimit shkojt në zgjede dhe të heket masa nga Bashkimi Evropian, po duhet pun dhe angazhimi qeverisë, që se ma shpejt e hekën masa, sepse Kosova po humë shumë, dërime tash ka humë 298 milion euro, dhe më thanë që janë të blokuara, dhe po shpresoj që pas kësaj peticionet vendet të shkojnë zgjedhje në pjesën veriore dhe masa të hekën. Krasniqi beson që zgjedhjet në vend do të mbahen këtë vit, teksa fajson qeverinë për varfërimin e popullit dhe fryerjen e faturave të energjisë elektrike. Ai e përmend edhe kërkesën që LDK ka bërë për heqjen e TVSH-s nga produktet ushqimore bazike dhe akciza nga nafta. Do të jetë vit zgjedhor, por arsye sa më shpejt të shkojë kjo qeveri në shpe, aq më mirë është për shqiptarët e Republikës Kosovës, sepse kemi një vrapëritje të madhe, ju peshë një fryrën e fakturatë energjisë elektrike, po është një inflacionin sa është dhe qeveria nuk i ka dalë në ndihmë shqiptarët e Republikës Kosovës. Ne cilë e dëkë kemi kërku që të hekë të vëshëa nga ushqimit bazike dhe akciza nga nafta, mirë u ta nuk e kanë hekë edhe me bujsh ka pas probleme për arsye se nuk unë pagu një ajnjeri që dëllë dhe përnën dhe më thanë tokën, si ajnjeri që vozit një kertë të mirë, u shdesh me kanë diçka me mendime në tyre për arsye sepse kemi varfri dhe kjo është dishme me përfundu me kohë. Mes tjera, është deputetja Krasniqi përmend edhe dështimet e qeverisë kurte, si arsye për të dërguar në shtëpi sa më shpejt. Që tashe 3 vite, kemi vetëm dështime, nuk ma atë men asë një punë që ka bërë kjo qeveri, nuk kemi investime kapitale, kanë planifiku, kanë para pa që mu ndërtu 160 qire, dhe në tashe ndërtu vetëm 40 qire, dhe tashe keni pa dhe të jeshtë në pisë se si ka dalë, sepse për 3 vite, kjo qeveri nuk ka fillu shkollën me datën në shtator, për gjithmon ka pas vënesa, viti parë ka qenë viti pandemik, viti dytë ka qenë, në më tanë sindikatat kanë qenë në grevë dhe nuk kanë ndërmar asnjë. S'kam pas reagim nga ana qeverisë, më thani nuk ju ka ndihmu dhe viti 3 ka qenë me tekstet shkollore, ku ju ndëtyru dhe më thani me qitë paret prindëve dhe prindëve bleve atibrat. Nëse zgjede do të mbohen këtë vetë, Krasniqi nuk beson që partia në pushtet do t'i fitoj sërish 51% të votave. Jo, asë njëherë nuk mendoj për arsye se shumica popullit janë zhgënju, më thamë dhe të taparime që ka në pushtet tani ma i ka shkel, dhe mendoj që nuk do të arin marë 51%. Ndryshe, Lidhja Demokratike e Kosovës në zgjedhjet e 14 shkurtit 2021 zuri vendin e tretë me 15 ulse në kuvendin e Kosovës.